Mjekët na e kanë fshehur. Zbulohet receta që shduk erën dhe kallot në këmbë në kohë rekord. Këmbët e buta dhe të shëndetshme janë një nga dëshirat e çdo të rrituri, pra nuk ka shumë rëndësi nëse jeni burrë ose grua kur vjen puna te shëndeti i këmbëve. Siç dihet, janë një nga pjesët më delikate të trupit. Çdo shqetësim në to do të thotë shqetësim i të gjithë trupit. Zgjedhjet për këtë problem mund të jenë të shumta, duke filluar që nga zgjedhja e këpucëve të duhura, ecja ose trajtimi i duhur i lëkurës. Në këtë video do të ndajmë një truk të trajtimeve të këmbëve me mënyra natyrale për t'i pasur ato sa më të buta dhe të shëndetshme dhe pa erë të keqe. Çfarë ju duhet? 1 filxhan kafe krip, 2 filxhan kafe sot buke, 1 limon i shtrydhur, 10 pika vaj esencial trëndafili ose lavande dhe ujë. Mbushni një kovë ose legen me ujë të vakët ose tenxhere dhe brenda shtoni të gjithë përbërësit. Është e rëndësishme që uji të jetë i ngrohtë në mënyrë që të merrni rezultatet të dëshiruara. Kështu do të ndihmoni në hidratimin e këmbëve dhe largimin e erës së keqe të tyre dhe parandalimin e kallave.